programa dhe mirësjogjem shikues të nderuar me emisionin tonë të drejtë për drejtë Pro Vita, duke marrë parasysh faktin se Maqedonia ose vendi ynë është në një gjendje jashtëzakonisht të vështirë sa i përket ajrit të ndotur. Ne mu për këtë arsye vendosëm që këtë emision të sotëm t'ja dedikojmë mu parandalimit të mundshëm, nëse mund të themi kështu, të pasojave të cilat po i sjell ajri i ndotur. Në studio sonte në këtë temë do të fletë asistent doktor Muhamedin Rushiti, i cili përveç është mjek i përgjithshëm ose mjek familjar, ai të njëjtën kohë është edhe ligjërues në Universitetin Shtetëror të Tetovës në lëndën shëndeti publik dhe mikrobiologji, që do të thotë se kemi njërin e duhur apo jo për të na folur rreth ajrit të ndotur, çfarë në të vërtetë është, sa është niveli ajrit të ndotur në vend dhe gjithsesi edhe për pasojën, dhe aty këtu ka fundi emisionit edhe për mënyrën më të mirë për të parandaluar spaku, nëse jo gjitha efektet në një apo tjetër mënyrë, se si mundemi ne të reagojmë si qytetarë të rëndom, nga se po e shifni edhe vetë se institucionet po bëjnë atë sa munden, por me gjithatë nuk është ajo që është e nevojshme, dhe ne akoma po thithim ajër të ndotur, duke e filluar nga më të vegjlit e deri tek më të mëshuarit dhe ata me sëmundje të ndryshme, sidomos kronike. Doktor Muhamedin, fillimisht një hyrje të shkurtur rreth pse të mos themi edhe lëndës të cilën ju e ligjeroni, dhe në këtë kontekst çfarë është, do të thotë, një ndallim mes rreth ajrit të ndotur dhe pse themi se kemi ajrit të ndotur? Çfarë shkakton? Çfarë? Faleminderit mirë për ftesën së vlerë. Gjithmonë Pro Vita vazhdon të jetë një dritare komunikimi midis mjekëve dhe njerëzve të cilët ju duhen këshilla, ju duhen, do të thotë, informacione për probleme nga më të ndryshme. Atëherë, ndotja e ajrit është një fenomen i cili dal nga dal po merr një hënë të madhe, jo vetëm në vendet më zhvilluara, siç janë ato me ekonomi më të mirë, por fillon të thotë vëmendja të kthehet edhe në vendet që janë në tranzicion ose që janë më pak zhvilluara, sepse efektet të cilët i jep ndotja e ajrit vërtet janë alarmante dhe po shkaktojnë dëme jashtëzakonisht të mëdha. Atëherë, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ekziston një definicion oficial për ndotjen e ajrit që nënkupton ndryshimet që i pëson ajrin nga lëndët e ndryshme kimike, të cilat sjellin dëme dhe ndryshime në mjedis dhe në shëndetin e njerëzit. Këto lëndë kimike gjenden, do të thotë, në ajër, në ambientin i cili na rrethon, dhe kur masa e tyre ose kur niveli i tyre rritet, ato janë, do të thotë, në gjendje të shkaktojnë probleme nga më të ndryshmet, fillimisht ndaj ambientit, ndaj florës normale të që na rrethon, pastaj edhe ndaj shëndetit të njerëzit. Mu për këtë edhe ekziston ai përqendrimi maksimal i lejuar për çdo lëndë ndotëse, siç janë azoti, oksigjeni, karboni, dioksidi i karbonit, oksidi i sulfurit, oksidi i azotit etj., të cilët janë lëndët kimike që mund të shkaktojnë efekte anësore ose efekte të dëmshme në shëndetin e popullatës edhe në mjedisin që na rrethon. Thatë se edhe ne si vend në tranzicione kemi këtë problem, po disi ne po jemi në listën, disi mësë larti jemi, dhe më thonë, njën nga vendet më të me ajrë më të ndotur në botë, doktora. Do të thotë kjo se edhe ne si qytetar nuk jemi të kujdesshëm, apo ndoshta institucionet kompetente nuk i marrin masat e nevojshme për të pastruar ajrin, me qenë se besoj se në vazhdim të këti emisioni dhe do na sqaroni mënyrën e apo jo të parandalimit të mund shumë e kështu me radhë, ose masat që duhet ti marim duke fiduar ne si qytetar, nga se thamë do vazhdojmë më të tje në kuadër të këti emisionit flasime, dhe për këshillat se si spaku ne të veprojmë dhe të parandalojmë efektet po negative, jo vetëm përdorimin e maskave, të cilat gjithashtu nuk janë do një masë parandaluse cilën e këshillojnë mjekët, e mund të jetë thjesht një ndoshta një grinc, një qik të parandalon thithjen e grincave, po jo të gjitha materjet e dëmshme. Definitivisht. Po do ju lejuve më tepër në aspektin profesional flisni për këto, që të na jepni këto sqarime, pse jo na ndëgjojnë edhe mjekët edhe qytetarët e rëndomt edhe institucionet e ndryshme përfaqësuesit e institucioneve kështu me radhë. Atëherë, duke nisë nga burimet e ndotjes së ambientit ose ajrit,
janë dy ato. Njëra është natyrale, ku natyra me anë të katastrofave ose me anë të ndryshimeve që ndodhin brenda një kohë shumë të shkurt, shkakton ndotje të aerit, qoftë ato të jenë tërmete, qoftë të jenë zjarret, qoftë të jenë vërshime ose katastrofat natyrore siç një janë, por të cilat definitivisht janë më pak të dëmshme se kjo e dyta që vjen, ku është thot burimi artificial dhe për në burimin artificial definitivisht bën pjesë do thot njeriu si ndot si kryesor. Pra pavidojnë dhe prej, kur jemi tek burimi artificial, ose tek ne, ja në pra pavidoj kemi sa do këtë atë sa pa të mundësi ne të gjerojmë, si pas asaj që po atë ditë që gjeruam, morëm disa sekvence filmike, doktor, mund Po, si është këto të shkojnë prapavi, mund t'i ndiqni, mund t'i komentoni ose të ndryshe ju vazhdoni me shqarimet e juaja? Te burimet artificiale, pikërisht bën pjesë edhe trafiku ose emetimi i gazrave nga automjetet. Definitivisht nëse automjetet janë të vjetruara dhe nuk kanë ato biokatalizatorët e vetë të cilët mundësojnë eliminimin ose zvoglimin e nivelit e grimthave të dëmshme, atëherë vjen deri tek emetimi i këtyre gazrave në ambient dhe shkaktimi lloj-lloj efekteve anësore ose efekteve negative mbi shëndetin e popullatës. Ktu më së shoh është qyteti i Shkupit, i cili për fat të keq do të thotë bashkë me Tetovën, me Gostivarin, me shumicën e qyteteve më zhvilluara në Republikën e Maqedonisë, kanë ajër më të ndotur. Kanë ajër definitivisht shumë të ndotur edhe bile rangohen jo rallëherë edhe në vendet e para të rangimeve të organizatave të ndryshme ose institucioneve të ndryshme që bëjnë matjen e emetimit të gazrave ose këtyre ndotësve kimik në aer. Definitivisht, automjetet e vjetruara, lëndët djekse jo kualitative, gjelbrim i ullët ose gjelbrim i zvogluar, sjellin deri tek ky efekt sër, i cili quhet në profesionin ton të mjekësisë, efekti sër, ku fillimisht do thotë këto emetimi këtyre gazrave redukton ozonin ose rallon ozonin, me çrast ulen do thot barierat e ozonit për rrezet ultraviolet, me çrast rritet temperatura, vjen deri tek efekti ngrohjes globale dhe prishet edhe flora fauna normale. Dhe kjo është një qarg vicios i cili ndodh jo këto vitet e fundit, por ndodh pothuajse më shumë se 10 vite ose 15 vite në vendin tonë, por që alarmi fatkeqësisht është ndezur me vonesë dhe deri sa jemi te këto sekvenca filmike, shifni se duket si mjegull, tani nuk e dim shpesh, ndoshta ne laikët kemi të bëjmë thjesht me mjegullën, ashtu siç e njohim mjegull, apo thënë ndryshe dallojmë përmes aromës, erës, se kemi të bëjmë domethënë me ndotje të ajrit. Si mund ta dim ne si qytetar të rëndopëm, ka se edhe aparatet matë se nuk di sa funksionojnë në vend, për të ditur se, ose të mësjen në lajmet, ose edicionet informative të televizioneve të ndryshme portaleve, të nëse nuk lexojmë dikundi, nuk dëgjojmë, nuk e dim ndoshta se kemi të bëjmë me ajri. Sa është niveli, ose po, që atëherë, duke u bazuar në llojet e lëndëve ndotësve, do të thotë, tutymi, blozi ose smogu, mjegulla dhe pluhuri janë ata kryesorët të cilët emetohen dhe gjenden në ambientin i cili është i ndotur. Prandaj mire theksove, do të thotë, përveç organizatave jo qeveritare, përveç atyre masave sensibilizuese që marrin edhe institucionet shtetërore, në këtë rast definitivisht prin Instituti i Shëndetit Publik me anë të informacioneve decide se sa është niveli i ndotësve në aer, atër edhe organizmi joni ka ato shqisat e veta me antë cilëve ne mund të detektojmë, mund të vërrejmë, po definitivisht se çfarë lloj ajri thithim. Organizmi njeriut është i ndërtuar në atë mënyrë që vetëm ndaj lëndëve normale do të thotë nuk reagon, dhe gjitha këto nivelet e lëndëve kimike ndotëse do të thotë ose të dëmshme, kur arrin nivele të larta, atëherë definitivisht se mekanizmat imunologjik ose gjithë ato shqisa të cilët janë të pranishme në organizmin e njeriut të reagojnë dhe nuk e pranojnë si normale. Për shembull, një është reaksionet alergjike, një është djegja të cilën gjatë thithjes së ajrit e ndje, dy është era e keqe si e përmendet, do të thotë, dhe shumë metoda tjera ose reakcione tjera që ndodhin brenda organizmit që neve na japin, na alarmojnë, do të thotë se diçka po ndodh me ajrin që ne edhe ngjyra apo jo e vetë
atmosferës kemi në gjurë dikur në njëra dhe më të kuqe, si disa e vereni, ose më të tymin, kur shofim në një shtëpin, në një qatia, po thënë më ndryshe, në një fabrikë e vërejmë se kemi, si duket edhe në basë tymit, apo? Definitivisht, në gjyra, mund të shembol... dhejmë se për shembol, sa më i bartë e tymi, a që ma... Ma i dëmshëm, po, atër ka nivellet lartë të monoksidit të karbonit, po? Nuk di, po. Nësë është në gjyra në bartë, atër definitivisht ka prani të monoksidit të karbonit, i cili është një gaz të jetë helmues. Nëse do të ka në gjyra të erët, atër dioksidi i sulfurit është i pranishëm në atë, dhe në atë aer që thithet, dhe definitivisht dioksidi i sulfurit emetohet më shumëti në fabrikat të cilët djegin lëndë ndotëse jo kualitative, si që është druri, tymiri, etjerë. Kjo që më ranë si është një vend ose një klinika, në qendra e klinikave, po këtu për dadhim nga vitet e kaluara, këtu nuk kishim tym. Rafku mund të shihnin tym. Tani nuk di sa dhe pse është kjo, po ma merë menja se kanë reguluar këtë qështje. Normalisht, masat të cilet ndërmeren në sajtë të përmisimit të këti fenomeni ose largimit të tyre ndotësve kimik, japin edhe rezultatet e veta, janë ato masat akute të shpeta dhe masat me efekt të të zgjatur, dhe të që pritet efekti i atyre masave të jetë ma vonë, edhe në vendin tonë duke dhe të që ato efektet e akute të cilet undërmoren për një kod të shpetë, si që është vendosja e filtrave në për kompanit të ndryshme, vendosja e ndërimi dhe të i lëndve djekse në për shtëpi ose në për ambjentet shtëpiake, në sigurisht edhe zmadhimi hapsirave të gjelë përta, edhe ajo je efekt shumë të shpejt dhe të përsa i përket ndotjes dhe emetimit të ndotësve në aer. Këtë vit, për fatë mirë, unë nuk është se vërrej, ndoshtë edhe temperaturat nuk janë aqë të ulta, që lëndët ndotëse të jenë dhe të në nivel më të lartë, ose nevoja për ngrohje të jetë më e madhe se sa kur janë temperaturat të ulta, dhe definitivisht emetimi ndotësve nuk është në nivellet që ishte 2 ose 3 vitet e kaluara. Saroni se janë paralajmëruar temperaturat e ulta dhe të gjithë ne do duhet të ngrohemi. Jo të gjithë kemi mundësi të ngrohemi, do me thënë, pamjet e djekse me mënyrat të ndryshme dhe këtu do të thëtë, para se të ndalim në atë aspektin mjekësor shëndetësor për çka edhe preferojmë, apo jo të flasim zakonisht në Provita, por në emisionin Provita, do me thënë, se çdo herë flasim thjesht vetëm për me mjekësi ose me ndonjë problem shëndetësor, nga se vetë fjala Provita do thëtë për jetën këtu, gjithë çka që ka të bëjë, do me thënë, me funksionimin e jetës tonë dhe jetën tonë mund të trajtojmë. Lëndët normale, thatë. Po, qëfar janë ato lëndë të cilat nuk janë, ose ju nuk i konsideroni si normale, dhe këtu do thoja, do me thënë, të përmend një qikë ndotësit më të shpesht. Ju e dini se shumica prej nesh ngrohemi me drunjë, me rrymë elektrike, po edhe kjo i ka dëmet e veta, e kështu me radhë. Radhje me ata që të gjithë ne, do me thënë, populata mund ngrohemi në mënyrë më të sofistikuar, e në mënyrë më të pa dëmshme. Ashtu. Si preprojmë, si funksionojmë. Fillim e përmenda se vendet e tranzicionit më vonë janë kyqë në këtë trend të sensibilizimit dhe vedisimit kunder kësaj fenomeni, ose kunder këti fenomeni. Dhe ekonomia e dobet e banat vetën, të të jep rezultatet e vetën negative mbi ndotjen e aerit, ku përdoren të të lëndë djekse që janë jo kualitative dhe që emitojnë ma shumë lëndë ndotëse. Pre lëndëve ndotëse ma të emituara në ambientin e ku jetojmë, ose në vendin tonë, janë dioksidi sulfurit, dioksidi azotit, dioksidi karbonit edhe monoksidi karbonit, të cilat të thot janë përveç se japin efekte akute të menjëhershme të populatat që është specifike, si që janë fëmijet edhe ato me smundje kronike, normalisht nëse eksponimi është i gjatë, atër japin edhe të populata e shëndosh, sepse organizmi imunitetit të nuk është aq i rezistent dhe këtyre ndryshimeve. Rekullë, doktor, ja edhe këtë mund të komentoni, shifni si pas jush, dhe me thënë, qëfar aerit ali, ose qëfar atmosfere? Tu definitivisht bëhet fjalë për një mjegull, e cila është një ambient, ose kryon një teren të përshtatshëm për qëndrimi lartë të ngrimcave për më katër, si që një në populat, për mjegullën të të ato kapen edhe përzistojnë për një kohë ma gjatë në lartë në aer, dhe me që rast
bëhen, do të thotë, të përshtatshme për depërtimin në organizmin e njeriut, ku sulmojnë, do të thotë, dhe janë të dëmshme për, fillimisht për traktin e sipërm respirator, por nëse efekti është i zgjatur, atëherë edhe për traktin e poshtëm respirator. Më merr mendja se mjafton me sekuencat filmike, nga që shumë shpejt do i lëshojmë edhe linja telefonike, dhe me këtë të gjithë ju shikues të ndëruar që keni pyetje rreth pasojave nga thithja e ajrit të ndotur, mund të paraqiteni dhe të kërkoni mendimin e mjekut, këshillën e mjekut, po ndoshta edhe doni më tepër të informoni rreth problemeve të mundshme ose pasoja që i shkakton thithja e ajrit të ndotur, por mos harroni se megjithatë keni mjek në studio dhe tani kemi probleme apo jo edhe me smundje të tjera kronike, kështu që është mjek i përgjithshëm, mjek familjar, mund të shfrytëzoni rastin për çdo simptom apo jo. Pyetjen për tema, po, nuk kufizohemi, por tema është për gjitha problemet, jo vetëm po. Po, tema kryesore tham se do jetë, domethënë, pasojat nga efektet negative nga ndotja e ajrit për dhe në organizmin ton. Filluam me personat më të ndishëm, ata janë fëmijët, pastaj janë mosha e shtyer ose por edhe ata me smundje kronike, definitivisht. Këto janë grupet specifike në mjekësi që quhen. Që mëse shumë ti edhe atakohen, do të thotë. Atakohen, po edhe i din këto efekte. Këto efekte. Doktor, faraz ndalimi detaje, mund të majtja e maskave ose thënë ndryshe ndonjë faculë, ndonjë shall kështu, derisa qarkullojmë në këto kur këto momente kur kemi ajë të ndotur të ndihmon diçka që të mos thithim, apo ajo është thjesht një farë lloj bariere. Bariere ose një filtër që sado pak i definitivisht se këto maska ndalon grincat që të futen. Prodhohen për kemi thot maska të cilët prodhohen me qëllim të parandalojnë ose të jenë si një lloj bariere për depërtimin e disa prej grimcave. Disa janë selektive dhe disa janë jo selektive. Këto jo selektive janë më të përshtatshme sepse prodhohen për shumë ndotës kimik, do të thotë, ndërsa ato selektive i kemi vetëm për një lëndë të ndotëse, jo, për më shumë përdorime, por vetëm për një lëndë të ndotëse, për shembull janë specifike për vendosjen e barierës për PM4 grimcat ose për dioksidin e sulfurit ose do një grimc tjetër. Po disi nuk e kemi përvojë, nuk e kemi praktikë që ti mbajmë ato, ja, edhe deri sa ishim me kamermanin ton kolegun, kërkonin personat atë ditë. Të cilët mbajnë maska. Të cilët mbajnë maska që ti, si vjet, nuk patëm rastin të incizojmë, disi nuk e kemi praktikë, se po që se shofim në një person me maskë në gojë, disi me njerë fillojmë ta shofim pakës më ndryshe, nuk e di edhe si të shprehem këtë drejtim. Sa janë ndëmshme grincat të cilat i thithim dhe a do thot kjo se vetëm në aspektin ose në smundjet do me thënë me sistemin respirator të sipërm apo pastaj ndikon edhe edhe të trakti respirator ose pjesa e poshtme e traktit respirator. Dhe sa janë të rezistojnë këto? Ekzistojnë të thot efektet akute dhe efektet kronike. Në bazë të eksponimit të, ose në bazë të kozgjatjes së eksponimit ndaj këtyre grimcave, kur përmendë se nuk keni vëretur ende njerëz që mbajnë maska, unë do kisha thënë që të kemi pak më të rezervuar sepse është ende herë, temperaturat ende nuk kanë lëvizur do të thotë në zero, kështu që lëndët ndotëse dhe përdorimi i ngrohtë i fenomenit të ngrohjes ende nuk është do të thotë në rritje dhe nuk është në përdorim të madh. Prandaj presim të bien temperaturat edhe të presim do të thotë ndoshta edhe emetimi i zmadhuar i lëndëve ndotëse nga ngrohja ose nga lëndët të cilët përdoren për ngrohje do të rritet, edhe atëherë do të kemi efektet më të dukshme. Ndoshta atëherë njerëzit që janë më të vetëdijshëm, që janë më të kujdesshëm për vetveten, do fillojnë të përdorin ato maska. Nëse dilni jashtë Maqedonisë, do të thotë në vendet më zhvilluara, sado është çështje normale mbajtja maskave. Definitivisht nuk ka stigmë ose nuk ka paragjykim ndaj mbajtjes së maskave, bile ato preferohen, do të thotë, edhe te njerëzit që kanë smundje kronike dhe nuk janë të eksponuar ndaj ndotësve kimik të ndryshëm. Por si parandalim nga gripet, viruset e mundshme. Definitivisht, ashtu që mos të shpërndahet, do të thotë, te tjerët, janë masa parandaluese. Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila është organizata ombrell e të gjitha institucioneve shëndetësore në botë dhe gjitha këtyre organizatave që kujdesen për shëndetin e njeriut, dal nga dal po jep do të thotë disa mesazhe për sensibilizim dhe për masa të mbrojtjes kundër shumë fenomeneve të ndryshme. Sepse të jemi të sinqertë do të thotë edhe pse mjekësia ka evoluar kohëve të fundit me hapa
them gjigant do të thotë përpara, që ne fatkeqësisht në vendet tona nuk jemi të gatshëm as të ndjekim informacionet e reja, e jo më të praktikojmë në profesionin ton, ekzistojnë edhe probleme që nuk kanë qenë të projektuara ose nuk kanë qenë të paramenduara. Si për shembull, një është rezistenca antimikrobiale ose rezistenca ndaj antibiotikëve. Kush e ka menduar më para se do paraqitet rezistencë ndaj antibiotikëve? Do vije koha që nuk do ndikon apo jo. Pastaj tjetër është stigma ndaj vaksinimit. Shohim ditëve sot kohëve të fundit që njerëzit me të madhe po stigmatizohen ose po sensibilizohen kundër fenomenit të vaksinimit, që është një masë preventive jashtëzakonisht shumë efikase për parandalimin e shumë smundjeve, për çrrënjosjen e shumë smundjeve që kanë ekzistuar më parë, ndërsa sot për fat mirë nuk ekzistojnë. Pastaj obeziteti si fenomen, si endemi e cila çdo shtet do të thotë ka kokëdhimbje të mëdha edhe ekonomike, por edhe shëndetësore për sa i përket obezitetit. Dhe ndotja e ajrit është një prej këto fenomeneve të paprojektuara mirë, do kisha thënë, nga institucionet shëndetësore. Prandaj OBSH-ja mundohet që ta kompenzoj këtë mos kujdes ose këtë mos vëmendje që ka patur ndaj këtij fenomeni, duke i bërë studime nga më të ndryshmet, duke bërë statistika me qëllim që të sensibilizohemi së bashku, fillimisht nga punëtorët shëndetësor, pastaj duke vazhduar edhe te popullata e përgjithshme, ajo të cila duhet të vetëdijohet, të sensibilizohet edhe të këshillohet se si duhet të parandalohen, se si duhet mos jetë popullata ajo që e shkakton ndotjen, edhe normalisht se si duhet të mbrohet në rast se ndotja ekziston. Ndotja ekziston, kemi shpeshherë protesta kundër ndotjes së ajrit, thirrje publike nga organizata të ndryshme jo qeveritare kështu me radhë, por situata gjendja është ajo që është. Sa në fakt është e vërtet se nga ndotja ajrit mund madje të smuremi edhe jo vetëm nga ndonjë smundje siç është thjesht problem me organet e frymarrjes, por filloj me astmë, me madje edhe më e smundja serioze dhe kanceri. Kanceri, ashtu. Dhe është e vërtet, është e vërtet. Definitivisht se është e vërtet, sepse e kontakti i drejtë për drejt dhe eksponimi i gjatë i organizmit ton, kryesisht do të traktit respirator, ndaj ndryshimeve që ndodhin si pasojë rritjes së nivelit e këtyre ndotësve kimik, do të jep efekte ku fillimisht me reakcione inflamatore, infektive, infeksione, inflamacion, të gjitha këto do të thotë janë një përgjigje e imunitetit ton ndaj atij fenomeni ose ndaj rezistencës që ai fenomen e bën ndaj organizmit ton. Pastaj sot nëse këto përsëriten shumë shpesh, kalojnë në kronicitet ose kalojnë në përjetësi, jetësisht bëhen më të pa shërueshme plotësisht, por vetëm mund t'i trajtojmë dhe mund t'i mirëmbajmë përkohësisht, me çrast nëse një pacient, do të thotë nëse një person vuan nga smundjet e traktit respirator për një kohë të gjatë, ai definitivisht se është shumë i rrezikuar nga edhe smundjet më të rrezikshme, siç janë kancerët ose tumoret e traktit respirator. Si ndikon ajrin dotur tek personat do thoja kësaj radhe me një nga problemet mjaft të shpeshta, personat me astmë thonë se edhe kanë vështirësi gjatë marrjes së frymës ose frymëmarrjes. Sa kjo dhe çfarë të bëjmë këtë drejtim, si do na kishit të sqaruar këtë efekt negativ, çfarë duhet bëjmë? Madje ndoshta i për dike duket edhe çështje banale, po besojmë se kemi probleme edhe me atmosferën ose me hapësirat në shtëpi ku jetojmë, një dhomë ka ngrohje, tjetra jo, pastaj ftohët, nxehët, varet me çka ngrohemi. Shpeshherë edhe rrobet i thajmë, domethënë në vendin ku qëndrojmë gjatë ditës e kështu me radhë. Në gjitha këto, do me thënë, jo rasisht ju ftova këtu, doktor, duke marë parasysh se do me thënë keni të bën me një lëmi, si që është shëndeti publik, pastaj ligjeroni do me thënë këte, pastaj për mikrobiologi dhe mendoj se na duhen disa sqarime për të na bindur pse nuk duhet do me thënë t'i thajmë robet aty ku e mora vetëm një shembol, apo jo. Qëfar lëndë dhe tjekë se normal ju mund në këshiloni gjithka, po jo të gjithë mundemi si që tam të ngrojemi në mënyrë më të sofistikuar, pa tjekë do me thënë. Lëndë tjekë, ashtu? Atër, nuk nisur nga
natyra e smundjes që e përmendëm. Ne mund të ndihmoni pak doktor, megjithatë ju e keni lëvin këtë fushë, unë kam pak këtë problem. Astma bronkiale ose astma siç njihet në popullat është një reaksion alergjik reversibil i kthyeshëm, do të thotë, i cili shkaktohet si pasojë e ndikimit të alergjenit ose ndikimit të një materie ose një substance që shkakton, do thotë, atë reaksion të imunitetit tonë. Dhe pikërisht reaksionet alergjike, jo vetëm të astmës bronkiale, po edhe atë që përmendet ju, do thotë, ndaj rutinës ditore në shtëpi, krijimit të alergjenëve, krijimit të lloj-lloj materieve që shkaktojnë probleme fillimisht imunitare, pastaj edhe kronike në organizmin tonë, janë pasojë e drejtpërdrejt sipas informatave të OBSH-s nga ndotja e ajrit ose thithja e ajrit jo kualitativ, jo të përshtatshëm dhe jo fiziologjik për organizmin tonë. Unë do kisha dashur të ndalem sot një herë të disa shifra të cilët na ka dhënë OBSH-ja këtë vit. Çdo vit i bën update ose i rifreskon ato shifra. Për shembull, në vitin 2017 janë të projektuara diku ndi 2.4 milion vdekje në botë nga shkaktar të drejt për drejt të ndotjes së ajrit. Ndërsa në Europë kemi dikundi 310.000 vdekje në vitin 2017, prej cilve do të thotë shumica mendohet se janë nga vendet e tranzicionit ose nga vendet me ekonomi më të ulët. Nuk them se vendet e zhvilluara, siç janë ato perëndimore, janë më të mbrojtura ose kanë vdekshmëri më të ulët, sepse shifrat e tregojnë do të thotë që signifikanca është pothuajse e njëjtë, do thotë vetëm shumë pak, do të thotë, jemi ne përpara ose jemi më lart me mortalitet. Këtë vit, për fat të mirë, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bënë kthes në sensibilizimin për ndotjen e ajrit, ku qëllim kryesor ose vëmendje kryesore u jep fëmijëve. Dhe një shifër e cila për mendimin tim është frapante dhe është një alarm i kuq për shëndetësinë dhe për gjitha sistemet shëndetësore në përbot, ku thotë se dikundi në vitin 2017 ka patur 600.000 vdekje të fëmijëve të premature ose të fëmijëve jo të moshave të shtyra, do të thotë, nga shkaktar të drejtpërdrejt që lidhen me ndotjen e ajrit ose sëmundje të cilës shkaktohen drejtpërdrejt nga ndotja e ajrit. Dhe shifra e fundit që ka dalë, do të thotë, para një ose dy muajve, ku thotë se nga 10 fëmijë në botë, 9 thithin ajër jo të pastër. Kjo është shifër vërtet alarmante dhe kërkon, do të thotë, sensibilizim jo vetëm të sistemit shëndetësor, jo vetëm të punëtorëve shëndetësor, por sensibilizim jashtëzakonisht të gjerë, do të thotë, duke marrë edhe organizatat jo qeveritare, edhe sektorin e ekonomisë, edhe sektorin e arsimit, sektorin e edukimit, sepse impakti ose ai ndikimi do të jetë jo vetëm për sistemin shëndetësor. Ju thash në fillim, do të thotë, efekti sër i cili përdoret kryesisht për ndotjen e ajrit, fillon me ndotjen e ajrit, pastaj me sistemet tjera të cilat i dëmton dhe impakti mbi ose ndikimi mbi ekonominë shtetërore do të jetë poshtë i konsiderueshëm dhe jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo vetëm në aspektin shëndetësor, pra edhe ai ekonomik do dëmtohet, sepse do na kërkoj për shembull kuadro profesionale mjekësore të edukuaras që do të merren me problematikën, të cilët duhet vazhdimisht të edukohen dhe të informohen, të sensibilizohen se si cilët janë masat e cilat ata duhet i praktikojnë. Nga ana tjetër, do të kemi produktivitet të ulët të punëtorëve që punojnë nëpër institucione nga më të ndryshmet. Fëmijët, zot, që janë një shtres specifike, një shtres që është zakonisht e ndjeshme e ndaj këtyre ndryshimeve, zot, organizmi i tyre është shumë më pak rezistent ndaj ndryshimeve që ndodhin në ambientin tonë, dhe kostot të cilët do t'i paguajë sistemi shtetëror për trajtimin ose për rregullimin e kësaj problematike që do të paraqitet te fëmijët do të jetë definitivisht shumë herë më i lartë se sa që ekziston aktualisht. Atëherë këshillat e juaja në adresë gjithas këtyre institucioneve që i përmendët. Atëherë edhe njëherë do ta përmendi se qasja ndaj masave sensibilizuese, ndaj masave reguluese. Mos them rekomandimet ose çfarë ju do kishit bërë në moment të caktuar ose në këtë moment për të zbutur këtë çështje. Më veç e dim se kemi problem me thithjen e ajrit të ndotur, masat do të jenë multidisiplinare, do të kisha thënë, jo vetëm të
profesionistëve mjekësor, jo vetëm të sistemi shëndetësor, por duhet të fillohet që nga edukimi i fëmijëve, do të thotë se cilët janë ato masa, cilët janë ato veprime të fëmijëve në fillim, pastaj edhe kur do të rriten, që e ndotin ajrin. Tjera, për shembull, do të vazhdojmë me organizatat jo qeveritare, të cilët vazhdimisht duhet bëjnë sensibilizim, mediumet, mjekët, punëtorët shëndetësor, të gjithë do të thotë është një fushë multidisiplinare, është një fushë për të luftuar këtë problematikë. E cila kërkon do të thotë angazhim nga shumë njerëz, do të thotë shumë fusha të ndryshme për rregullimin dhe për përmirësimin e kësaj situate e cila aktualisht po na ka. Si asistent, si ligjërues në këtë temë, nëse doni të shtoni edhe diçka që ta rrumbullaksojmë, qoftë ajo ndonjë këshill, qoftë ndonjë edhe të dhënë për shembull rreth pasojave nga ndotja ajrit, mund ta vëni këtë që pastaj ndalemi tek çështjet problematikat më të shpeshta dhe pacientët të cilët vijnë kërkojnë ndihmë mjekësore me çfarë simptome, si i trajtoni, çfarë u thoni, çfarë duhet bëjnë këtu më radhë. Atëherë duhet fillojmë të thotë të vetëdijsohemi se ambientin duhet ne ta ruaj. Nuk ka të thotë palë dytë këtu që mund të ndërhyj dhe të na ruaj ambientin ton. Sado që ne të duam do të dikush të na ndihmojnë këtë aspekt, do të është e pamundshme që të ndihmohet nga pala e dytë, përveç se nga vetëdijsimi jon që të ruajmë ambientin. Duke filluar do të me rritjen e hapësirave të gjelbërta, me rregullimin e çështjes së mbeturinave, me uljen e përdorimit të trafikut, me sensibilizimin dhe ndryshimin e stilit të jetës, ku dim se një prej shprehive tonë më të mëdhaja është përdorimi i automjeteve ose përdorimi personal i transportit. Prandaj duhet fillojmë të shoftë vetëm për 2 kilometra. Definitivisht, po. Edhe këtu nuk është se vetëm njerëzit i kanë fajet, edhe mungesa e transportit publik e bën të vetëm. Prandaj edhe institucionet nga një anë, edhe njerëzit do të duke u vetëdijsuar, duke e dashur më shumë ambientin në cilin ata jetojnë, definitivisht se rezultatet, unë jam shumë i bindur, do të jenë të shpejta, do të vinë shumë shpejt ato rezultate të mira që dal nga dal ta ulim ndotjen e ambientit. Rego, shpresoj se këto dhëna do i ndëgjon ndokush dhe se jo, se cili prej nesh që ndëgjon do shta dumunohet në një mënyrë apo tjetër që të ndikoj në ruajtjen e ambientit dhe të thithë sa më pak ajt të ndotur. Doktor, jeni mjek, definitivisht, pacientët vinë te ju dhe kërkojnë ndihmë, çfarë simptome vinë ata dhe a ka gjasa që me njerë të thoni se ndoshta pse kemi të bëjmë me ajtë ndotur, i keni këto komplikime ose këtë kolë, po këto simptoma? Po, më stot, sa filloj të bjerë temperatura, ndodhi javën e kaluar ose para dy javësh, nuk jam shumë i sigurt. Po ndryshon. Me njerë dhe të numri i pacientëve cilët vinë, fillimisht në ordinancë, u rritë, për fatë të keqë dhe të kështë a thëmë, sepse ndikimi i ajrit e bëndë vetën, normalisht dopsimi i imunitetit janë shumë do të shkaktar ose shumë faktor të cilët i sjellin pacientit deri te ordinanca. Po shenjat kryesore me të cilët ato ankohen definitivisht janë do të thotë kolla si e përmendet, vështirësi në frymarrje, alergjitë e ndryshme, rinitet, sinuzitet, e shumë e shumë do të thotë shenja tjera të cilët lidhen me simptomatologjinë e përgjithshme të sëmundjeve ose të inflamacioneve të traktit respirator. Dominon do të thotë simptomatologjia e traktit të sipërm respirator, sepse ju thash, do të efekti akut është mbi organet e traktit të sipërm, por në grupet specifike, siç e përmendët ju fëmijët, edhe pleqt, do të thotë ose ato të moshës së shtyr, nuk mungojnë edhe simptomet më të avancuara ose ato më të vështirësuara, siç janë kolla e me sputum ose lloj-lloj shenja tjera të cilët na informojnë ose na japin mesazh se bëhet fjalë për një infeksion ose për një inflamacion pak më serioz dhe jo inflamacion i cili është vetëm i traktit të sipërm respirator. Si do të kishit sqaruar dilemën e shumë prindërve ose shumë kujt prej nesh se me uljen e temperaturave ose thënë më saktë ajri i ftohtë ndoshta na bën që të sëmuremi apo ndoshta këtu dele kundërta. Ajri i ftohtë nuk të smu nëse nuk gaboj. Nëse është shumë i ftohtë, do të thotë, ai i aktivizon mekanizmat kompenzator të organizmit, ku dihet se temperatura e organizmit
ajo temperatura optimale është diku ndi 37 gradë Celsius, ndërsa nëse ajri që ne e thithim është shumë herë më i ftohtë, atëherë ka mundësi që të paraqiten vetëm reaksione momentale ose reaksione akute, të cilat me kalimin e kohës, me aktivizimin e mekanizmave kompenzatorë të organizmit, ato kalojnë pa ndërhyjë ne si punëtorë shëndetësorë. Ndërsa nëse kemi një këtu shkaktar plus ose impact plus nga ajri ndotur, nga shkaktar tjerë të cilët mund t'jenë pranishëm në ambientin ose në ajrin që ato e thithin, atëherë definitivisht se duhet paraqiten inflamacione. Nëse ashtu këtu edhe virusin e gripit? Po, virusi i gripit për ndryshë është... A ka të bëjt tani edhe normal me ajrë sa më të pastër të ma mërmenja që edhe virusin ndoshta nuk dhe jetë aq aktiv? Po, normalisht nëse është ajri ma i pastër, kontagioziteti ose shpërndarja e ti do tjetë ma e vështirë. Nëse është ajri ma i ndotur, mundësia për shpërndarje të virusit të influences është ma e madhe. Jo rasisht edhe tash një feci sezona e virusit të gripit ose... edhe sezona e ftohjes e zakonshme, të cilet njerëzit e ne shpesheri nga të... Nuk e dalojmë shpesher, po, mendojmë se jemi të griposu, po nga nga tjetër ndoshtë jemi të ftohur, apo e kunder të thjesht një ftohje, kemi mendimin se jemi të griposu. Prandaj, gjatë këtyre ndryshimeve, është mirë të bëhet një vizit paktën të mjeku i familjes, e cila definitivisht se është papages, edhe ti marrin ato këshillat e duhura, që mos t'i hyjnë, do të trajtimit vetanak, ose trajtimit personal, çdo pacient do të thotë për veten e vet ose çdo njeri individ i cili ka shenja nga më vogla të inflamacionit të hundëve ose të traktit të sipër respirator, i hyn do të thotë trajtimit qoftë edhe me trajtim më serioz ose me preparate me barna më serioze siç janë këtu edhe antibiotikët. Dhe jo rastisht, duke i ngatruar këto punë, thotë njerëzit kryojnë edhe rezistencë antimikrobiale, që e përmenda në fillim, që është një efekt jashtëzakonisht në rritje, ose një trend në rritje të populata jo. Një pyetje, dhe me thënë, pak që ka të bëjmë me më të moshuarit. Si do e kështë sharuar, doktor, dhimbjen e trupit të të moshuarit, një plokshti, një kokë dhimbje, një vullnet, dhe me thënë, ose jo vullnet për të ungritur, për të jo disponim, e gjitha këto gjërat, aqë më te për dhimbjet, si që thonë dhe si që din të shprehen, të gjithë kockave dhe kokë dhimbje. Sa këtë bëj kjo ndoshta me motin, ndoshta me ndryshimet klimatike, apo vetë stinën e dhimbrit? Ashtu. Dhimbje reumatike, apo si bëj dhimbjet reumatike e në karakteristike, të thotë për moshën e shtyër, normalisht ata të cilët vuajnë nga reuma, ose nga smundjet reumatologike të ndryshme. Dhe nëse këtyre kësaj problematikë ose kësaj patologi i shtohet edhe disa patologi tjera ose komorbiditete si që quhen në mjekësi, atëherë definitivisht se imunitetit të këto personat, të këj grupë specifik është më i ulët. Edhe ndryshimet më të vogla që ndodhin do të në luhatin e temperaturës ambientit të jashtëm, ata nuk janë rezistent dhe indin. Dhe në qofë se vindë do të të një infekcion me virus të gripit, atëherë definitivisht këto janë shenja karakteristike që i përmendet ju plokështia, dhimbja muskulare e tjerë, të thotë, që u shoqërohen smundjeve tjera kronike dhe me çast krijojnë një simptomatologji më të vështirë për menaxhim dhe për trajtim. Do me thënë, derisa ne flasim, kjo e dini se kemi edhe rrjetet sociale dhe këtu kemi pyetje për çështjen person, do me thënë, që ka të bëj me konsumon spreja për asme, do të të desa kjo ndikon në marjen më të shpesh të terapisë, a ka të bëj kjo, do me thënë, pyetje konkrete sa herë në ditë guxoj ti ato sprejat. Sprejat, po nga se qenë ka prej, lëngoj ka thjesht prej asmes, duke marë parasysh faktin se kemi ajrë të ndotë. Sprejat, ose më shpesh, do të të janë kortikosteroidat, ata të cilët përdore në form të sprejve, të cilët kanë efekte lokale në këtë zgavrën e traktit respirator, ato përdoren do të thotë në bazë të shenjave klinike dhe në bazë të analizave laboratorike dhe analizave të spirometrisë, të cilët çdo specialist do të thotë i bën para se ta ordinon terapinë me kortikosteroid ose vetëm me bronhodilatatore etj. Prandaj nuk besoj se ka barnatore të cilët pacientit ja ka ordinuar terapin me sprej ose me kortikosteroid vetë vetiu, jam i bindur se specialisti është ai që e koordinuar dhe
do t'i përmbahet, do thot, asaj këshillet të cilin specialisti ja ka ordinuar, sepse dim që këto astma do thot si trajtohet edhe me çfarë preparatesh. Normalisht çdo astëm, do thot çdo patologji e ka edhe simptomet e veta ose simptomatologjinë e vet, dhe në bazë të asaj mjeku specialist, zakonisht pulmologët, alergologët dhe internistët vendosin do të japin terapinë. Dhe doza të cilën e ka pyetur pacienti, jam i bindur se specialisti në mënyrë precize ja ka shpjeguar. Prandaj prej këtu nuk mund do të ndryshojmë asgjë, vetëm të vazhdoj ashtu siç ka filluar. Unë jo të gjitha pyetjet mund t'i parashtroj, të cilat i lexoj në faqen e Provitës nga shikuesit tan. Por një që më mendoj se vlen të parashtrohet është atë shpesh më smuret fëmia, sa që ka mendimin se çdo herë që e çoj në qerdhe e kthej të smur. A ka të bëjë kjo ndoshta me ajrin apo me viruset apo me kohën? Definitivisht se nëse smuhet shumë shpesh. Gjatë gjithë kohës kolitet, në fakt edhe ka rrjedhje të mundës. Definitivisht, atëherë mund të thotë bisedohet për një patologji pak më serioze, të cilën pacientes ja preferoj të thotë fillimisht të kaloj atë barierën e parë ose mjekun familjar të cilin e kanë, i cili do t'i ordinoj në vendin, në specialitetin e duhur, se për çfarë trajtimi ose për çfarë diagnostike, për çfarë metodologjie të diagnostikës do të përdoret që të gjende do të thotë një përfundim ose një zgjidhje për fëmijën. Në fillim i përmenda se eksponimi ndaj ndotësve kimik ose ndaj një ajri, ndaj një ambient i cili është i ndotur, sjell probleme të imunitetit. Dhe grupe specifike, siç janë fëmijët dhe personat me sëmundje kronike, definitivisht se nëse eksponohen shumë gjatë ndaj këtij ambienti ose këtij ajri të ndotur, atëherë janë të rrezikuar që të kenë ulje të imunitetit, dhe ulja e imunitetit pikrisht i bie këto pasoja, siç është të thotë mos rezistenca ndaj qoftë edhe një lëvizje të vogël të temperaturës ose një lëvizje për shembull të ndotësve kimik, edhe pak do të thotë ato të elevojnë, të ngriten, atëherë nuk është rezistent fëmiu, nuk ka imunitet të mirëfillt edhe smuret shumë shpejt. E di se mjekët zakonisht rekomandojnë që persona që kanë probleme të këtilla dhe tek të cilët ajri ndotur ndikon shumë më tepër se sa tek personat pas mundje kronike ose me imunitet pakës më të fortë, u rekomandoni që të mos dalin jashtë, mos t'i ikin. Po si t'i ikin, doktor, nuk dinë edhe ata çfarë, në këtë kontekst edhe nuk di edhe unë vetë, do njëherë edhe çfarë t'ju pyes, nga se kemi dilema të shumta. Ne kemi probleme edhe me nuk dim t'i ajrosim hapësirat ku jetojmë, ku qëndrojmë, ku flejmë e kështu me radhë, apo të mos i ajrosim. Ke edhe pyetje, domethënë t'i hapim apo jo dritare? Është problem në vete. Është një hall i madh, do të thotë se në 2016, me sa e mbaj mend, në Tetov, një rekomandim që erdhi nga disa ekspertë, edhe ekspertë shëndetësor, po edhe ekspertë të tjerë, do të thotë që merren me problematikat e ndotjes së ajrit, erdhi në përfundim se ecja, për shembull, ose bërja aktivitet fizik, që është e rekomanduar jashtëzakonisht shumë sot, në atë ajër të ndotur ose në atë ambient të ndotur, sillte më shumë dëme se sa të mira. Edhe kjo hyn në atë grup, do të thotë edhe kjo pyetja jote, ku në momentin kur ngrimcat ose ndotësit kimik janë në nivele shumë të larta, preferohet që mos të hapen të dritaret, sepse ambienti i brendshëm është disa herë më i pastër se sa ai jashtëm, dhe dihet ajo lëvizja e ajrit prej jashtë brenda dhe prej brenda jashtë e bën veten, edhe mundësia për depërtim të ajrit të ndotur brenda është e madhe, do të thotë, dhe këtë rast e kemi zmadhuar problemin, ndërsa nuk e kemi zgjedhur as pak. Për grupet specifike, sa po vjen, do të thotë, një ndryshim në ambient, qoftë edhe gjatë verës kur kemi temperatura të larta, qoftë edhe gjatë dimrit. Po, shohim doktor eventualisht çfarë pyetje na pret. Jeni në Mirëmbrëma, jeni në Provita, urdhëroni. Dhe gjithë, kemi linjen, kemi telefonat, apo? Alo? Alo? Si duket, nuk po funksionon linja telefonike, apo ndoshta edhe nuk di, nëse eventualisht sërish të paracit e dikush do e inkuadrojnë. Definitivisht. Po. Atër për grupe specifike, thot, ka masa parandaluse të veçanta. Dhe si sa po vjen një ndryshimi motit, qoftë ai
thash edhe gjatë verës, ku kemi ngritje të temperaturave, ndërsa gjatë dimrit, kur kemi ulje ekstreme të temperaturave, i dalin këto institutet. Provojmë, doktor, vëgjë se të shkofim tani do funksionan apo e linja telefonike. Alo, mirë broma, nëse na të gjoni, urdhani, ju lutem. Mirë broma. Përshëndetje, urdhani, jeni në Provita. Së pari dhe shëtë jë përshëndetje dhe une. Urdhani, pari mirë. Tash, ka po inkadrova në emision, dhe shëtë të pisë mjeku në përqar bëndet mjekësisë është, po... Po? Urdhani, doktor? Kam pasyren e gjakët me indyren, kam problem. Me triglit dhe holesterolit. Jam duke pi triglit 175, që 4 muj, bashkë sot e bëna pasqyrën e gjakit, kam probleme prap me indyrë, me holesterolin 7.78 dhe trigliditin 2.78. Ashtu. Regula, atëherë do t'japim... Qfar do i kështëdoni, ju falim derit për paracitjen? Falim derit për paracitjen, atëherë bisedohet për një pacient i cili... ka dislipidemi ose shëgullim të metabolizmit të lipideve, të indyrnave si shnifet në popullin ton, definitivisht se vlerat të cilët i kumtoj personin se individi janë shumë të larta, terapia e cila ka filluar është adekuate, por unë do t'i preferoja dhe të që përveç kolesterolit dhe trigliceridive, në koordinim me mjekun nam, edhe me specialistin internist ose kardiolog tek subspecialisti, të vazhdoj dhe të me hetimet e mëteshme të grimcave tjera të indyrnëve, si që është HDL-ja, LDL-ja dhe VLDL-ja, dhe të shifën dhe thot gjitha këto të komparohen ose të krasohen në dërmjet vetë dhe tjepe të dhëtë një terapi pak ma efikasë. Doktor, shkojmë tani me shikuesin tjetër, derisa kemi shikues, për dhe derisa e kemi kohën apo jo të rezervuar për Provita. Alo, mirë broma? Alo, mirë broma. Mirë broma, urgroni jeni në Provita? Një përshëndes për emisioni shumë të që vëllat. Faleminderit. Elaborimin e kësaj situatës dhe vetë kemi problem akut për ambientin jetësor, dhe me thonë tash problemin e kemi jo vetëm nativ, po edhe mrena tash. Kive që dhe tjera të masat në brojtëse, që edhe në ambient të mbilu, po një kosisht edhe jashtë, kive tjera të masat më të preferuara që mund të neve të ruhemi nga kjo situatë. E krijuar për moment. Ju faleminderit. Kjo pra ishte pyetja që më intereson të që sa do pak ju gjithse si ju rastisht kemi linjat hapura telefonike, gjithçka që lëshoj une, ju ta pyetni mjekun, apo gjithçka që ju mendoni se duhet ta pyetni, mjekët janë këtu për ju. Doktor? Atëherë, përse e përket ambientit të jashtëm, definitivisht masat janë shumë të njohura, unë do t'i përmendi disa, thot nëse bisedohet për individ me smundje kronike, nga më të ndryshmet, preferohet të evitimi ose largimi i daljes jashtë në këto kushte, kur kemi të ndotje të lartë. Dhe në për ambientin e brendshëm, definitivisht do të përdorimi i aparateve të ndryshme ngrohse, duke evituar do të lëndët djekse si që janë druri, qymyri e tjerë, dhe zëvendësimi i këtyre me metoda ose me energji të... Në aparat elektronike apo... Definitivisht ato... Me rrim elektrike apo... Me rrim elektrike... Nëse ka dhe të... Po, nëse ka dhe të pacient... Mendoni edhe për shumicën, doktor, i lutem... Definitivisht, po... Definitivisht, po në që se bisedot... Mënyra ma e... Për njerës të cilët kanë smundje kronike, ato duhet të jenë shumë të kujdesshëm, sepse ato mund të agravojnë edhe të kalojnë në stade ma serioze. Pra ndaj, zëvendësimi i ngrohjes në këtë moment, do të nga ajo me lënë djekse, si që është druri dhe qymiri, dhe zëvendësimi i tyre me ngrohje elektrike, sepse opcion tjetër fatkeqësisht edhe nuk kemi, është një mas e mirë. Pastaj një mas tjetër, cilën do të preferoj për njerëzit, është edhe përdorimi i kondicionerve, cilët janë të posaçëm për pastrimin e aerit, ose air purifier, si që quhet në përditshmëri, ose në ekonomi, të cilët dukshëm do të thotë me anë filtrave kimik të cilët janë brenda tyre të inkorporuar, ulin ose marrin do të thotë në vete ato grimcat e dëmshme dhe pastrojnë aerin do të thotë në masë jashtëzakonisht të madhe. Jo, kjo është informacion sidomos i mirë, sidomos për ata që spaku, të cilët kanë kushte dhe mund ti bëjnë spaku, po të mos janë ashkalojmë edhe ata që kanë kushte më të mira për ti mundësuar, do me thëmë për ti pasur këto loj aparate për freskim ose për pastrim. Ashtu. Por ato është informacion i mirë, pse jo? Po. Definitivisht. Po. Jemi dikon ka fundi doktor i emisionit që ngeli një pyetje për të cilën besoj se
është më rëndësi të na jepni disa sqarime sa do të jarit dhe eksponimi në këto kohë ku kemi ajt të ndotur mund të shkakton sulm në tru ose në zemër. Ashtu si shpeshherë e parashrojmë këtë pyetje kur kemi domethënë temperatura të larta apo ndryshim të shpeshtë gjatë shtinës apo jo vjeshtë pranvera ty kemi luhatje të temperaturave dhe kështu. Ashtu atëherë një prej ka të bëjë kjo me definitivisht se ka, sepse një prej problemeve akute që paraqitet në kohën kur kemi oksigjen të pamjaftueshëm në ambient dhe i cili paraqitet si pasojë ngritjes së nivelit të lartë të këtyre ndocëve të tjerë kimik që i përmenda, atëherë paraqitet do të thotë mungesa e oksigjenit në gjak, rritja e punës së zemrës, e cila është një mekanizëm kompenzator në këtë rast dhe mund paraqitet do të thotë ishemia. Nëse shoqërohet kjo me patologji të ndryshme siç janë shtresimi ose ateroskleroza, shtresimi i dhjamit nëpër arteriet koronare, nëpër arteriet e zemrës, zemra kur do mundohet ta kompenzoj të arrit punën e vet, do të thotë që të furnizoj me oksigjen sa më shumë pjesë të trupit, atëherë paraqitet do të thotë sulmi në zemër siç e përmende dhe i njëjti fenomen ose i njëjti mekanizëm paraqitet edhe te sulmi në tru. Do thotë kjo është si pasojë mekanizmave kompenzator të organizmit i cili mundohet që ti ushqej të gjitha pjesët e trupit me oksigjen, ndërsa jashtë nuk ka oksigjen mjaftueshëm. Rregull doktor, në aspekt të parandalimit, a ka të bëjë këtu ndoshta edhe përdorimi ose konsumimi i ushqimit më të freskët, më cilësor apo ajo, është ndonjë lloj parandalimi për aerin e ndotur? Po. Ose një farë lloj pastrimi të organizmit nëse eventualisht ka ndonjë mënyrë të tillë apo jo? Definitivisht barra natyrale më tepër. Ekzistojnë barra natyrale që quhen detoksikues ose këto barna të cilat cilën barna për shembull ushqim mund të detoksikohemi disi. Definitivisht janë disa barna të cilat janë në bazë herbale ose në bazë bimore, por janë edhe një sër pemësh dhe perimesh të cilat janë detoksifikues të fuqishëm të organizmit, me çrast do të largojnë ato helmet e tepruara nga këto ndotës kimik që i përmendam dhe mund të kemi të thotë një përmirësim të gjendjes së përgjithshme shëndetësore si pasojë përdorimit të këtyre elementeve. Të gjithë e dimë se çfarë ndodh dhe mund ndodh derisa pim duhan në plus në hapësirat e jashtme me ajër të ndotur. Ajo është një problem shtesë, definitivisht. Për organizmin, po ja që po e praktikojnë. Është një rëndes ende më e madhe për organizmin, për fatë kesh, gjë që dhe të rëndoj fillimisht organizmin e vetë njeriut, pastaj edhe të personave që janë për redhë, sepse dihet tash konsumimi duhanit nuk është më vetëm i dëmshëm për ato konsumues aktiv, por është edhe për konsumuesit pasiv, për personat të cilët që ndrojnë. Prandaj unë do t'i kisha preferuar njerëzve tini të kujdesshëm me konsumimin e duhanit në hapësirat e mbyllura, në përbanese, në për shtëpi, veçanërisht nëse ka fëmijë aty, tjeni ekstremt kujdesshëm të evitoni këtë fenomen, sepse pasojat janë shumë akute, ose shumë të shpejta të menjëhershme, kur atyre pasojave u shoqërohet edhe ajri i ndotur. Sezoni është tash edhe ju lutem të thotë larg duhanit në vende ku ka fëmijë, ku ka pleq, ku ka persona nga grupet specifike. Edhe sikur harova në fillim të emisionit ju pyes se si mund ta dim se jemi, domethënë, të nënshtruar mjaft shumë në ajër të ndotur ose jemi duke thitur grimca të dëmshme. Kemi ndonjë simptom përveç kolitit? Definitivisht. Apo thënë më saktë një prej shenjave kryesore se jemi vazhdimisht duke që duhet marrim masa apo jo. Edhe flaset edhe për personat e shëndosh, të rëndom të moshës mesatare, të cilët edhe funksionojnë, shkojmë në punë, vimë, kthehemi. Po, një prej shenjave se jemi duke thith ajër të ndotur është edhe përsëritja e simptomeve të smundjeve të traktit respirator. Qofse kolla, qofse teshtitja, qofse vështirësitë në frymëmarrje, rinitë të ndryshme, këto përsëriten për një kohë më të shkurtër ose distanca midis infeksionit ose inflamacionit të parë dhe atij të dytit është e shkurtër, atëherë definitivisht se është një alarm se ajri është ose ambienti është jashtëzakonisht i ndotur dhe duhet merren masa për këtë.
Doktor, ishte knatësi që kemi në provita, sonte besoj se sa do pak u munduam të shpjegojmë se cilat janë pasojat nga thitje ajrit të ndotur, mandje edhe komplikimet e kështu me radhe, eventualisht nëse keni të shtoni diçka krejt për fund, urdhëroni që pastaj edhe të ndajemi sonte këto, domethënë. Faleminderit për ftesën, Sevdia, njëherë është një knatësi për mua që ti ndaj disa këshilla nga përvoja ime me studentët, nga përvoja ime në Lëndën, të cilën jam asistent do të shëndeti publik, ku dihet se prevencioni është disa herë më i mirë se shërimi. Prandaj duhet gjithmonë të parandalojmë, duhet gjithmonë të ndërmarrim masa para se e keqja ose para se dëmi të vi. Unë jam shumë i lumtur për sa i përket ndotjes së ajrit. Do të thotë, nuk jam i lumtur, po jam shumë i lumtur se kësaj fushë dal ngadal po i qasin edhe sektorë të ndryshëm. Përmenda sektorin ekonomik, përmenda sektorin jo qeveritar, sektorin edukativ, do të thotë janë shumë sektore të cilat dal nga dal po sensibilizohen dhe për fat mirë nuk kemi më veç në mjekët ata të cilat i shtjellojnë çështjet e ndotjes së ajrit. Besoj se do zgjidhet edhe në mënyrë institucionale, spaku aca ka mundësi se tek e fundit apo jo edhe ne duhet kujdesemi që të kemi një ajër më të pastër për tu, siç thatë edhe ju. Definitivisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ndërko që falendrimet shkojnë edhe në adresë të juaj, që ku e së të ndëruar, shifemi të hënën e ardhshme me temë dhe tëftuar tjetër. Deri atër, mirë mbetje.